Për 10 muaj me shumë gjas ka qenë nën ethe. Por këtë ente erdhi momenti që ish kryeministri Abdullah Hoti të krenohet sërish me marrëveshjen që e bëri me 4 shtator të 2020-s në shtëpinë e bardhë. Raporti amerikan mbi liçenin e Ujmanit i publikuar një ditë më herët i dha zemër ish shefit të qeverisë për t'ju kundërvën njerëzve që dikur i thoshin se e shkeli sovranitetin e shtetit. Tash këtë studim e kanë dorë dhe në pres deklarim të qartë të qeverisë lidhur me këtë pyetje. A e cënon sovranitetin e Kosovës studimi i fizibilitetit për liçenin e Ujmanit? Për sulmet e mëhershme, njerëzve të vetë vendosjes u kërkon edhe diçka. E udhës do të ishte të kërkoj falje. Deputeti i LDK-s jep edhe kërcënime nëse nuk respektohet letra që e nënshkroi. Ju garantoj që ndryshe nuk do ta kenë gjatë qeverisë, siç nuk e kanë pasur gjatë as vitin e kaluar. Kur Hoti e kreu, një ish kryeministër e nisi një hall tjetër të vjetër. Tamush Haradinaj po kërkon që të rithemelohet Komisioni Shtetror për shënimin e kufirit me malin e zi, ndonë se dikur kundështonte ash për rezultatet e ti. Bile para se të bëj kryeminister, iniciante edhe peticione kundër marrëveshjes së vitit 2015. E kur erdhe në krye të ekzekutivit, Haradinaj i kërkon të vota se të cilës parti për të votuar demarkimin me malazezet, donëse i thoshin se po falte 8.000 hektar tokë, për çka edhe tani është i vedishëm. E dishim këtë i kurë, e dishe, këni thonë që i këm fale, këm marë tokë e këtë jënë, por do të kuptani në procedurët punës nuk kanë dalë Komisioni Kosovës edhe Komisioni Mali gjithë me qitë gërtë, pra ende që janë qitë gërtë. Haradinaj të enten rikujtoj se ende nuk është demarkuar zyrtaresht kufiri me shtetin fqinjë, me të cilën duhet të bije në razi. Nëse mali zi nuk shprej ka dishmeri të jetësit në këtë radhë, ju i dini pashtaj që ka pasën, atër duhet kjo që është kalon në arbitrazh. As për demarkacionin e as për marrëveshjen e Washingtonit nuk foli as një deputet i mazhorancës e as në ndonjë antar i qeverisë, shefi së cilës Albin Kurti mungoi në seancë. Ta shulus të mas silni rezultatin.